është ndetje të dashu fëmi. Sot së bashku do të njihemi me shkronjen Z të alfabetit të gjuhës Shqipe. Z e madhe shtypit dhe Z e vogël e shtypit. Shkronja Z bën pjesë të grupin e bashtingëlloreve, pra është bashtingëllore. Ja ku shohim vetë këtë teksti, pra figurë, një fjalë që fillon me shkronjën Z, cila është zebra. Të mendojmë edhe ne të gjejmë fjalë që fillojnë me shkronjën Z ose në trupin e tyre kanë shkronjën Z. Zog, zile, zambak, zymbyl, gëzim, muzik, e fjalë të tjera që mund të mendojmë pra dhe të gjejmë. Mësuesja po lexon fjalit që kemi dhe këtu tek teksti. Të dielën zgjohen vonë, nga dritarja vinë zërat e zogjve, nga kuzhina dëgjohet zëri i televizorit. Zilja e telefonit bie papritur, zbres shkallët dhe kap telefonin. Nuk të gjoj asnjë zë, por vetëm muzik. Alo, alo, shoqja ime Zana më përshëndet me muzik. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen dhe tek libri digital. Kujdes pra shqiptimin e fjalëve që kanë shkronjën Z. Të dilëm zjohem vonë, nga dritarja vinë zërat e zogjve. Nga kuzhina dëgjohet zëri i televizorit. Zilja e telefonit bie papritur. Zbres shkallët dhe kap telefonin. Nuk dëgjoj asnjë zë, por vetëm muzik. Alo, alo. Shoqja ime Zana më përshëndet me muzik. Ja të gjejmë tek fjalit që dëgjuam dhe i lexuam së bashku me mësuesin fjalë që kanë shkronjën Z. Kemi zgjohem, zërat, zoqve, zëri, zilja, zbres, zë, muzik dhe fjala Zana dhe muzik për sëri në fund. Tek ushtrimi 1, e do të gjejmë tek fjala tek teksti, ndërsa mësuesja po i lexon, pra do të gjeni, do të rrethoni shkronjën Z, do të plotësoni pra këtu tek teksti sa Z të madhe dhe Z të vogël të shtypit pra do të gjeni. Atëherë, fillojmë së bashku me mësuesen të gjendë të rrethojmë shkronjën Z tek fjalët. Te fjala zile e kemi të rrethuar. Fjala zbres fillon me shkronjën Z. I zoti sëri rrethojmë shkronjën Z. Mësuesja po i lexon, ju vazhdoni të gjeni, të rrethoni, të numëroni pra sa shkronja Z. Zemër, zgjidh, e zonja, zanë, zemërohem, i zi, muzik, mërzitem, e zezë, televizor, zambak, zgjohem, zana dhe fjala zamiri. Kemi fjalën zana dhe zamiri që janë me shkronjë Z të madhe të shtypit, sepse janë emra njerëzis, pra dhe shkruen me shkronjë të madhe. Tek ushtrimi 2. Duke plotësuar shkronjën Z, pra kemi një fjalë kryq, pra një lojë gjuhësore, do të lexojmë fjalët pra duke plotësuar shkronjën Z të madhe ose Z të vogël. Ja të fillojmë së bashku me mësuesen. Vertikalisht, pra nga lart poshtë, do plotësojmë fjalë, do shkronjën Z, na formohet fjala zambak. Horizontalisht, nga e majta në të djathtë, duke plotësuar, në formohet fjala zarë. Më poshtë fjala mizë, zanë dhe fjala zakon, pra nga e majta në të djathtë horizontalisht. Kalojmë tek djathtas, pra tek fjalë kryqi, vertikalisht, pra nga lartë poshtë, duke plotësuar, në formohet lartë fjala zarf dhe poshtë fjala zëra. Duke plotësuar përsëri kemi këtu vertikalisht nga lart poshtë formohet fjala zebra, ku mund të lexojmë dhe horizontalisht pra fjala që na formohet fjala zjarr. Tek ushtrimi 3 do të lidhim me shigjet fjalët që kanë kuptim të kundërt, pra fjalët në të majtë me fjalët në të djathtë, por kujdes që të kemë kuptim të kundërt. Ja të shohim së bashku me mësuesin. Mbuloj, të gjejmë fjalën që ka kuptim të kundërt në të djathtë. Zbuloj, atëherë i lidhim
me shigjet, hip, zbres, mbush, zbraz, dhe fle, zgjohem. Shumë bukur. Dhe pjesa e gramatikës, sot do të mësojmë të bëjmë pyetje me këtë fjallën kur, pra me fjallën e vogël kur. Ja të shojmë, qësa po i lexojmë, dhe të shojmë kur e përdorim pra këtë fjallë në fjalli për të bërë pyetje. Kur zgjohesh ti? Unë zgjohem në orën 7. Kur zgjoheni ju? Ne zgjohemi në orën 8. Pra sot po ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjallën kur, kur ne duam të dim kohën. Të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, gjithmonë të përgjigjemi me fjalit të plota, pra të kryojmë dialog të thjeshtë. Kur zgjohet Zana? Zana zgjohet në orën 7:30. Kur zgjohen fëmijët? Fëmijët zgjohen në orën 7. Kur zgjohesh ti? Unë zgjohem në orën 8 e kështu me radhë. Te kushtimi 4 lexojmë dhe plotësojmë. Kjo është 0-ja. 1 me 0 pas është numri 10. 2 me 0 pas është numri 20. Kujdes kur të shkruani pra numri 20 me shkronja, që është pra gjithmonë është një fjalë e vetme. Të vazhdojmë edhe ne lojën. 3 me 0 pas është numri 30. 4 me 0 pas është numri 40. E kështu me radhë pra ju mund të vazhdoni lojën. Tek ushtrimi 5, do të lidhim me shigjet pra fjalët me figura. Çfarë shohim te figura? Zebra dhe zana. Të lexojmë fjalët që tregojnë pra një cilësi si është zebra dhe se si është zana dhe më pas ne do t'i përshtatim pra sipas figurave. Me vija, e zbukuruar, e zbutur, e gëzuar, zemërbardh dhe bardhezi. Pra këto i themi fjalë që cilësojnë se si është zebra dhe se si është zana, pra janë mbiemra. Ja të shohim cilat nga këto fjalë përshtaten pra me zebrën. Zebra, e zbutur, e kemi të plotësuar. Si themi si është zebra? Zebra me vija. Zebra bardh e zi. Për zanën, cilët fjalë përshtaten pra që tregojnë se si është zana? E zbukuruar, zana e gëzuar. Zana, zemër, bardh. Pra, ne i përshtatëm fjalët janë këtu në mes, të cilat tregojnë një cilësi se si është zebra dhe se si është zana. Çfarë mësuam sot? Sot unë njohëm shkronjën Z. Tham që shkronja Z është bashkëtingëllore, lexuam fjalë që kanë shkronjën Z, pra kujdes në shqiptimin e këtyre, më pas mësuam dhe shumë fjalë të tjera duke shplotësuar dhe fjalë kryqin, fjalë që kanë shkronjën Z, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën Z, lidhëm me shigjet pra fjalë me kuptim të kundërt, mbuloj, zbuloj, hip, zbres, mbush, zbraz dhe fle, zgjohem. Ushtruam të bëjmë pyetje përgjigje me fjalën kur, kur ne duam të dim kohën, dhe në fund përshtatëm pra fjalët e dhëna tek teksti që tregojnë cilësojnë se si është zebra dhe si është zana. Pra, pasuruam fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën Z. Ky ishte mësimi për shkronjën Z. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.